Ona çika jeme, a po don nona jote me nejt këtu? A s'po don. Nëse don ti, kjo rrin. Nëse nuk don ti, kjo shkon. Tregoj nonës. E di që e ki shumë rëndë. Po që s'don, na ty nuk të mërzitë më shumë. Non, le të rrin. O Ana, çika jem, e di që ke qef me nejt. Jo veç pak, po sa dush ti. A je e sigurt? Çka do që thush, na të kuptojmë. Veç ti qysh nihesh që keme. Ma mirë. Le të rrin. Po kallzoj çika jem, kërkush me zor s'po të shten. Apo Ana? Ani pra që keme, qysh dush ti? Amo diqysh po m'dokesh mërzitshëm bre, a je mirë? Ça ki? Po mirë jam. Tash çika jem s'ka ça me nejt mërzitshëm. Gati dy nana i ka. Bile që don, muna me shku edhe në Prishtinë me nejt, me jetu atje. Munesh me ardhë çika jem edhe atje, s'rrina këtu hiq. Qysh t'kish qef ti? Jo, jo, mirë jam qëtu. Jo, jo, gruja. Pa mu kjo nuk shkon kërkun. Ani në Prishtinë. Veç nëse don Ana. Edhe pse s'i dihet nesër masnesër, mujna me shku me jetu edhe atje. Jo, jo. Mirë jam qëtu. U, çika jem, po dej të mësohesh, se tanej vetë ki me lyp me shku atje. Jo, jo, çika, shumë mirë është këtu. Këtu ka shkollën, këtu ka shoqninë, këtu ka shpinë. Edhe pse me shku atje? Sa njeri, sa nxonësi i keq atje, shumë mirë e kam çikën këtu. E po tash i ka kjo dy vena, ndesh këtu, ndesh atje. Ku të ka qef kjo? Jo, jo, këtu, këtu. Edhe mo për këtë temë nuk folet. Edhe bile po çohna po e bëj bukën, edhe ham bukë. Ani zyrë, bane ti bukën. Unë po rri pak me çikën tem, se që sa jam ardhë s'na ra me fol me ta. S'um ke vetë sen, as ça baj, as tek baj, as. Mirë jam, s'kam nevojë. Ani ani që tash folëm deri ta kthen zyra bukën. Unë po çohna, Ana qëtu jam që keme. Unë si e vetë. Ani ani s'je tu e lënë vetë, me nonë vetë. Është ka rrenë si e ka lënë rrugë. Alo, mik, ça bone? A u lodhe, si kalove? Që unë qështu me do punë të mija, kështu... Ej, e din pse të thirra? Qatë grunë që ta çova në mesazh, Vlorë e ka emnin. Kqyr, ça po bën, ku po shkon, ku po rrin, ku po banon, kqyr mirë se po më duhet shumë. Po, si këtu në Kosovë, ma që të ngjiten shumë punë. Dëgjo mirë, mësoje mirë për çdo gjo, e mos e le punën asgjo se po më duhet shumë. E tani, ti e din fort mirë, fitimin e dajmë për gjysë. A u kuptum? Rregull. E, tash unë e di se çka bëj. Se nuk e lanë gjithkon këtu, mu përzi e mi marrë tokat e babës. Mujsha mi marrë qita tokë, e për tjerat kërsh u bofshin. E, tokat e babës. Tokat e babës. Ku po shkojmë bre se jam lodhë? A më tha që po doni me nejt me mua? Po ama juve, hiç s'ju besuat, ku është ona? Bash te ona jena tu shku. A na lojnë me nejt aty, a na bërtet najkush? Jo bre, po na qaty lujna pak, edhe nëse del qajo gruja, nona e Onës, bojna plan mi bo diçka. E çka me bo, e me dolë të e me na rreh? Ngoni, a po doni me ngu, qyra, ajo është e shtirë, edhe po dojna me ja bo bajat, a u bo? A, e shtirë? E shtirë? Hajde, a shkojmë, ku është? U dhes tasha, këqyr ngoni. Na po shkojna te shpia saj, edhe nëse është jashtë, e ngucëm. Nëse s'është jashtë, e prisëm qaty edhe tani ju kallzoj unë ça me bo. A po po i ke naj se onës, a? Që po thu e shtirë? Jo bre, po veç për inati që është e shtirë, qashtu po du m'ja bo. Pse nuk shkum për rrugës atje, po erdhëm knej? Ku, si, si me konë luftë? Ku më bot nervoz. Kur ju thëm asni, asni, kur ju thëm nalë, pritni qaty, hajde. Ona çka e me? Pse s'po han bukë? Ha, çka ki s'po han? Ti, si e mund? Si e mund? Si unë, prej dje n'mëngjes nuk ke hangër. E ki një grip a çka bo që s'po han? Nashta koha se fëmija qështu çrregullohen. Ha moj ona pse s'po han? Ha çka, ha. Ona, Zemër, pije veç supën bile. Supën pije, a mos të kanë gjitë naj grip brana ça ki? Sigurt grip. Haje ona do supë, se s'bën pa hongër. Haje çka. Ona, hajde hona bashkë. Se zemër i hup vitaminat për na. As me mësu nuk mundesh. E din atë punë. O s'po du. Çika me pi bile supën. Se unë i kam do vitamina nalt. Se tash po dal mi marrë. Se të na veç lodhesh ma shumë. Edhe bile qit supë dush me pi. Që po dal të këqyri në do vitamina i kom pas nalt bo. Edhe ti bije. Ti ki me hongër ona këtë supë e këtë bukë edhe të kom thonë mos dikton zyra që ki diçka ti. Kape haje shpejt. Shpejt kape haje. Po s'po muj. Ona, mos dikto zyra që ki diçka. Shpejt kape haje jam tu thonë. O, mos më luj me këtë supë, kape, haje shpejt. Unë tu menu me dosht, ti që, kape, kape, haje, haje. Ona, shpejt, kape, haje. Kape, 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 haje shpejt. Po, ku po më dan ti mu? Ku? Si nonë s'kisha pas qef me më lindë. Nonë e keqe je. Nonë e keqe, a, ti je tu më shti mu me bo qështo, se ti nuk je tu më dhonë shansë, ti mu me të kallxu, a jam e mirë a e keqe. Me këtë injorim, kap haje shpejt. Shpejt kap e haje. U, sa mirë qika jeme që po e han supën. U, që edhe nona t'i ka pru do vitamina. Eh, ja paska nis me hangër pak. E, qika jam si tha nona vet. Ha, buk, menjëherë ja nisi me hangër. Ani po. Si këngë e urtë. Qika jeme, nalu, kthe kënina. Qa ki? A po m'doket e kajt? Qa të kanë kurqit? A pi gripi, a qa të kanë kurqit? Tregoj nonës. Jo, s'di. Nashta ty be ka mujt me pas edhe grip. Se qështu i kuqen edhe sytë. Që që tash që keme, masi ta hëngsh bukën, nona t'i jep vitaminat. Pije qita supë bile. Të na t'i jep vitaminat. Pije, pije që kam supën. A qështu zyrë u konë qika gjitha? Që s'ka hangër as edhe në hall, po më doket. Jo, vëlla, qika ka hangër gjithë. Po pe që u bo që ke farë pune qështu peshe që qika s'po han. Se përpara ka hangër shumë mirë. Ani zyrë se kfille qika. Sa t'jam unë këto, i kalon gripi. Han, kadal kadal, qika jam më ngan mu. Non. Çka? Çka? A bën tira herë me hongër vetë bukë në dhomë? Bën qika jeme, pse s'bën? Na hajna bashkë, nona nuk t'le vetë. Jo më vi edhe unë me ty në dhomë, qu, a po don me shku në dhomë me hongër bukë? Jo, jo, hajt se mirë jam qëto. Qika jeme, a ki diçka, se hiç mirë s'po më dokesh. Nashti gripi qika jeme, qyqja e une, ku ta ngjiti? Po hajt be zyrë se grip është i kalon, qëto e kanë fëmija tu rrit, tu smu. E di bre unë se unë vetë e kam rrit, e di qysh i kalon. Edhe menjëherë e njoh a ka grip a s'ka. E kam rrit vetë. Ku është Bajrami? S'e di vëlla o dalë. Pse? Që po duhet? Jo, thash me dalë na tria pak mu shëtit. Po që s'mon është te isha dalë veç me qikën mu shëtit pak e me fol me ta. Jo se kam ardhë Verona, kena me lut me to bashkë. Ani qika jeme, ha bukë, Amo ha bukë pak se mirë. Të na del se as me lujt nuk mundesh nëse nuk han bukë. Ha bukë qika. Ani ona, kur ta kesh një ditë tjetër të lirë, dalim pra bashkë. E sot ani dil ti me Veronën. Të këqyrim. Dikush m'i ka çu qata njerëz. Me mujsha me ditë kush. Po, problem për kërkan s'kam. Po veç dikush i jemi, s'ka kush. Po më duhet me dalë me hulumtu, me kqyrë me vetë do njerëz, mos po më një binë fije. Me kërkan këtë s'kom pas. Bajram? Po, së të A kë ke kthilla? Po, po, kthilla. Mirë besa që s'kanë ra me naj sen të hekrit se tash në spital ishe ti. Po i po shihet se s'e kishin pas menën me m'myt. Po veç me m'tut. Po tash e zbulojnë kush u konë se me kërkan problem s'kom pasë. Hajde more leje atë punë, ça ki me zbulue, ku me ditë kush janë konë ata. Ti ma s'pari ndreqi problemet tua në shpi aty. Ja, e kom nijet me shku deri një farë veni, e mi vetë do njerëz, mos e kanë pa naj kanë, se s'e lo këtë farë pune kështu. Hajde more, hajde se unë kesh tu ardhë te ti, e ti rrugëve kështu. E unë, ku me shku unë aty tash vetun ajo farë grue atje, po ma ngjet naj farë fjale aty. Po vllo, ti kishe harlajis krejt, po s'ka kush ça të thet, po ti aty s'je, ti je qëtu, s'ka kush ça me thonë. Po për qita po të thom, Leji ato farë senesh e hajde shkojna në shpi e flasëm. Po çka u bo tash? Ma për tokë as mos më fol, u kry ajo farë pune. Po Sadik, Allahile mujsh me ma marrë dorën e me shku me nënshkru atje, merre. Jo, po po du me ardhë aty me nejt n'katin e dytë pak do ditë. E me i marrë do sene që aty që janë metë ka pak. Jo për veti, po po du me ja çu një fukaraje që aty, nashta baj pak sevap. Po çfarë sendesh o Sadik? Po ti aty sen s'ki. Tek sa të dhomë edhe ato ki mshelë me çelës. Ani de, qaj që ashtë qaty. Rri qaty do ditë e qat shtrat e marr e ja çoj dikujt. Po ti ke pa thonë sen s'um vyjnë ato sene e merrni. E tash ça po don mo aty? Po ju nuk pi përdorni. E çka me nejt ai aty? O Sadik, po s'o reni i seneve aty. Po çka po don, pse po don me ardhë me nejt ti aty? Aty sene s'ki, edhe është një gru e huj aty, a po don me na qitë zonën e keq a? Po vlla m'ki, deri dje qaty kum nejt. Edhe s'ki ku m'çon. Ajo farë gruje sot a nesër ec pej atyt. Ja, nuk di unë mo sen. M'u ka bo shmija veç musafir. Po s'ki ça me lyp aty o Sadik, s'ki ça me lyp. O Bajram, nuk shkoj kurrë pej atyt, për me ditë se për çka u ardh qajo farë gruja aty. Boll që ja ke qitë tokën n'emën çikës saj. E ajo me ardhë si orl aty e mi marrë tokën. Po s'ka qysh e merr as ajo as ti o Sadik. Se qata tokë që e kena, edhe unë edhe çika, edhe gruja, qata është, temt është. Allah hile mos m'u përzi në tokë tem se boll e ki tokën tone. Edhe ti boll ki. Sa na tre vetë që jena. E unë i kam dy djem e tash po du me jav da tokat të barabarta. Qashtu do. Pse s'ke folë sa u ko baba gjallë, po tash po më qet kerefekte këtu. Se nuk kum dasht me mërzit babën. E tash u bo, u kry kjo farë pune. Ti me ko vlla i mirë, kqyr me m'nimu, e jo me kqyr me ma marrë edhe qata që e kam. Boll e ki qata që e ki. Çou, hajde shkojmë n'shpi e flasëm atje, se metëm këtu. Po s'kam ça folja, s'kam ku të shti. Ti a pe sheh që është qajo gru qaty te shpia, po do me ma qitë zonë e zija? Te kqyrim edhe sot ça po bëhet. Se pa ecë ajo farë gruje pej këtuhit, as unë nuk eci kurrë. Se nuk e lon ajo me ardhë me bo çka dojnë këtu në shpi tonë. Vallahi s'e di ça u bo. E ka lshu zoti terr të zi, ty bën di ça bëj mo. S'di, s'di, s'di. Çu, çu Bajram, çu ecëm se metëm këtu, çu! Që, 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 që kaq lehtë s'e prita me më dalë. Tash e shof ça muj boj une. Veç fati isha konë. Që je tu bo? Që bo? Që ty bë kur gjashtu kesh të këshur s'po më rrijet vetë. A fole me qikë hiq? Se diçka hiq qika s'po më doket mirë. Diçka ka. Ty po jo s'di mu sen s'um ka thonë. Po dej të mësohet me mu, nashta qëta e ka. Jo, jo, e njoh çikën teme. Se kur është e mërzitshme, kjo diçka ka. Se kur është e mërzitshme, ma ndryshe është. Ty be zyrë nuk e di. Ajo hala s'ul me fol me mue. Ma ka marrë inati, s'po don me ditë as pse kom lon. Nuk di unë ça mundet me pas kjo. Qyre Vlorë. Nashta ju kon ma mirë me lon pak vetëm. Po po, se ju ka ngarku çikës kryt pak. Le të kthillet çika pak. Unë po menoj është ma mirë kur me lon vetë pak. Ti shko, mas naj dite, hajde prap. Oj zyrë. A je mirë, a je, a ta bi pak ujë? Se më kalon, më kalon zyrë, jo, rre. A je mirë? Se kanjëherë edhe gjakun e pshty. Sidomos shtu kur po mërzitna. Pa për të i zyrë s'po mërzitna, mos e kam qikën nga tasht. A je konë te doktori hiç? A ke marrë naj barna, naj diçka, naj kontrolla, naj? I kam, i kam do barna, i kom pi po as ato kurgja s'janë tu m'bo. S'ka te unë dita ditës. Barem, qata kam qef oj zyrë? Me jetu ngat qikës, barem edhe nëse des, des e lumtur, mos shkoj me sy qelë. Vallahi po më dhimë shpallë. Ama mos t'i kallxojmë qikës. Mos ta din qika për qëta. Se gjynah me ngarkue. Jo jo zyrë se nuk i kallxaj, nuk i tham kurgjo, nuk e rënoj, ashtu kështu jam te vrejt që ajo është e mërzitshme. Nashta dita ditës i kalon, i kalon kadal kadal. Ani pra, rri edhe naj det. Po që e shohëm qika që është e mërzitshme, haku i qikës ma mirë u kon ti me shkue. Edhe te kqyru mos po e ka qika ma lehtë. Për qata. Po nashta m'don oj zyrë, se edhe une boll e ranë pe kam. E ke rritë ti, u mësu me dashninë tone. Une po nina si e huj. Me kon tu m'dojke barem sa juve, barem pak. Valla për ata nuk di çka tham, si mu nuk besoj që mundet me dasht, se kena rrit vet, e nashti si shoqe mundet. Tjetër sen s'muj me thonë. Po unë, unë si, unë si nonë po kam qef. Hej, a lujna msheftas? Valla, po pritoj, se shumë ftoft ble. Po hajt se kur lum nxehesh, na gjithë jena dol ftoft, edhe sen s'na ka gjetë. Edhe nëse nordhim, ecëm nëpër shpia. A din që, a lujna msheftas, unë e pe msheli sytë edhe tani vi ju gjaj. Ani. Ani. Ona! Ona! Ku je çika jem? Ona! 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 Ku je çika jem? Ona! Ona! Ça jeni tu bo ju këtu? Ona, çika jem? Ej, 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 kush je moj ti, qysh me po gjun? Ej, o, ku je për gas? Kush ken ona ata, a? Kush ken? Kush ken? Ti shtini me më gjujt, a? O jo, veç shok i kam, na tu lujt kem. Ti ju ke thonë me më gju, a? Ti ju ke thonë me më gju, a po? A? O jo vëllo, he unë nuk i kom thonë, ata vetë qështu janë edhe mu qështu ma bojnë. Ani, qetësohu qetashti, mos na sheh kush, Edhe nga zyra e ka nis me dyshu. A të kom thonë mos bo skena, mos më fal nër sy saj. Ec tash po ikim. Ajo është nona jem. Ajo më njeh fort mirë mu, edhe e din çka kam. Unë jam nona jote, ajo është veç që të ka rrit. Qajo që të rrit është nonë. Se si ti ka plot. Ej, a po don apet, a? Ngam, edhe ki me m'ngu diçka, kena punë unë e ti. Nëse m'ngan ti mue, i kena punët mirë. Se edhe unë e kam qef me kalu mirë me ty. Çka ashtë? Edhe nëse m'ngaj, a ik, edhe kurrë mo mos me të pa me sy. Nëse m'ngan, iki edhe mos sytë s'm'i sheh mo kurrë. Hajde shpejt. Qysh pa hini edhe ju si me konë luftë. Po mos... Qa u bo që ashtu e fërderëm. Po mos do të se sensa. Qysh njeri vetëm kur e din trishtohet. Ku është unë edhe nëna e saj? Kush be nëna e saj? Kush e nëna e saj? Nëna e saj e mëne. Nëna dol me gjujtë. Oj zyrë, mos e mashtro veten, se qika dihet e kujna është. Ti e ke rrit, Amo, qika është e asaj tjetrës. Ti nuk di sen për këtë punë. Çka erdhe ti knina? As që po du me folë për këtë punë, bile. Në zyrë. A dojnë më në një dhomë, flasëm veç unë e ti në zyrë. Qëtash, a? Po, qëtash. Ku po jeton ti? Prishtinë. A ki banesën tonë apo je me qira? Pse? Po, veç llaf po bëj. Me ditë se kon e ka vllau në shpi. Jo, me qira jam. Ti ke vllau Bajramit, a? Po bash. Mhm. Me sa e pashë unë hiç s'i kishe raportet mirë. Bash mirë i kemi. Po ty, çka të qiti puna kënej? Qysh ça qiti puna kënej? Unë e kom marrë për çikën tem. Për çikën? Qysh për çikën tone? Le mos baj hajgare se qysh pas 13 vite t'ra nër mend për çika? Me një njeri si ti, s'kisha dash me fol hiç. Unë e di për çka je ardhë. Ama dije mirë se nuk të la çka dush me bo ti. Merre çikën e shko kah dush, ama për tokë teme as anër mos e meno. Çfarë toke? Unë s'jam tu ditë për çka je tu fol ti. Edhe ti pak me pas respekt nuk fol me dikon qështu që nuk e njeh. Jo po të njoh. Fort mirë po të njoh. Veç dije mirë se nuk të la me bo çka dush ti. Punë me çikë tem ti s'ki, as me mu punë s'ki. Me asnjonën hiç. Edhe mos u kap ka unë se s'ta qet. Qashtu nxirre ftyrën ti. S'ki nevojë m'i mshef hiç. Se unë kom me ta qitë para Bajramit edhe para zyrës. Unë punë me ty s'kam, ti veç mundesh m'u marrë me punët e tua, mos m'u mirr me mu as me çikë tem. Se veç muj m'i kallxu Bajramit që je ka m'nguc. Qysh? Ça je tuj thonë bre? Qashtu qysh nite. Veç ni fjalë ka une, pa ta qitë zonin e zi nuk e lo. Hiç s'e kam problem unë këtë punë. A je normal more ti? A je normal? Qysh more ky po don me nejt këtu, a? Allah hile çka u bo me shpinë tonë? U bo si hotel. Herë vjen një, herë vjen një, herë vjen një. S'e di çka me bo. Po i thashë edhe unë tonë rrugës. Veç me luftu me të. Ty bën po di ça me bo. Veç ta dish, unë nesër kom me shku në polici. Qysh në polici? Mos e bo horë, vlla kam. Hiç gajle s'e kam për atë punë, n'dash me ditë. Se dhe që tjetrën, hiç s'e do bajt. As nuk jam tu i besu, se diçka çika pe shoh që nuk ka mirë. S'ka ça me pas bre zyrë, u mërzit çika, s'ka faj. E di unë që çika nuk ka mirë. Se që kjo gru për në me diçka hiç s'a tu m'pëlqy. Edhe ky vllau jot, le ta harron që flen nalt. Bash le ta harron. Ja pas ku mu bo horë në sonte po m'doket. Po çka ku mu bo? Ky tha i kom do sene nalt, edhe rrin naj ditë aty. S'kam të bëj. Çfarë sene bre ka nalt? Këtë i ka pas dërroqe. Edhe ato beso që ja kom gjuhë krejt. Veç e ka një farë dere mshelë që aty me çelës. Sen s'ka nalt ky. Qa ka me pas nalt? Valla fukare në shpirt që është ky njeri. Seriozisht fukare i madh. Valla s'di bre gru. Halli jam edhe me ta. Shasë u të sti. Veç që thu me icë, le të shkon n'shpi t'vet. Plus kjo gruja Bajram këto. Tash a menon që ku me ditë njerëzit çka menojnë që janë këta dy nalt. Ky e ka pa gruën që këto, nëse di qysh po menon ty ky me ardhë me nejt nalt. Ky duhet pak me prit kryet bre. Se ti e di çfarë rrethi është, me herë me keqkuptojnë gjinja. A di që njerëzit menojnë që jemi, jemi tu i mshef na këta dy. E se nal jau gojën njerëzve. Po ty be mirë, në mujsha me ja mushën men sonte e me ecë ky pikturit. Që nuk të në Bajram, a bon unë me folë me ta? Unë e bre kisha folë me ta? Jo zyrë, se dhe ashtu si ki punë të mirë me të, e mos po të thët nej sen. Edhe ty ben vlla kam, s'po me e boj. Jo ty be unë veç thash se pa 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 të veti unë kurgjë s'boj, ti e din atë punë. A di veç thash. Ty be s'di çka bëj, edhe vetë në hall jam. Erdh ky, tash erdh kjo tjetra. Zoti hajre. Kanë mërsit. Ona. On. Nga. Tash ti çohesh vjen me mu në sallon. Edhe i thu babës tand që nuk don me pa mixhën tand këtu, se po do me bujt. Po as edhe me nejt këtu. O, unë nuk di edhe mos u përzik në kësi punësh. Unë po të tham me thonë qështu. Se ai don me mu bo problem mu. Ai don me na nalë. Çohesh ti qetash ti thu babës tand, se ai ty të ngan. Po unë nuk di edhe nuk kam ça mirrna me këto punë, se kështu ashtu nona më ka thonë punët për të mdhajt nuk janë për fëmijë të vogël. More unë po tham, a merr vesh ti? O s'po du, lem rahat, unë nuk jam ka du ty. Lem me nejt me nonë tem. Apet ja nise ti a? A merr vesh ti? A merr vesh? Qe ça u bo? Qe ke kap çikën ashtu ti? Ha? Jo moj sen veç më tha me kqyrë se po më duket e ka vra qëtu. Unë ndryshe posh çikën që kape. Ndryshe posh. Qysh më Çika jeme? Te ngatrrove. Çika jeme. A ka lëndu naj sen? A je mirë? A ka përhop me zëra? Ha? Qysh e si po munesh me më thonë kështu? Kjo është çika jem, ndryshe ke, po te ngatrrove. E pashë qysh ke ndryshe. E pashë shumë mirë. Çka ke tu i bo çikës?